u organizua në qytetin e Lushnjës panajeri 4 të librit të autorëve lushnjar. Aktiviteti ishte një bashkëpunim i degës së lidhjes së shkrimtarëve me shoqatën adetare kulturore Mizekeja dhe bibliotekën e qytetit. Programi përqasi me formatin e një ndërthurje e për sensibilizimin e publikut për të rritur ndjeshmërinë për librin artistik dhe këngëve e valleve popullore të grupit të fëmijëve. Nxënësit e shkollës në shkruesi i pavarësisë në Bisefa interpretuan bukur disa poezi nga krimtaria letrare e autorëve tanë. Dil bështro, se një qëllë me yje, derdhet për mbi tokë, drit lar në arë, drit, o për mbi drit, rënd mbi degë gjete, penën ta që dit. Në emër të degës e lidhjes e shkrimtarve, takimin e hapi Kozma Gjini. Si ku donë në botë që qytetet zjenë edhe rrugët ku artistit i blokojnë edhe qarkullimin e makinave për të performuar, për të treguar se ata kanë shtithonë këti vendi, ashtu edhe ne me ato mundësit tonë gjithmonë kemi treguar në Lushnje se ka jetë dhe gjalleri. Nuk mund të kuptohet letërsia Shqipe pa letërsinë e lushnjarëve, të cilët janë kontribuës dhe vlerësues me çmime të ndryshme kombëtare. Ne kemi të drejtë të krenohemi me ikonat e letërsisë Shqipe që nuk ekzistojnë sot dhe me artistët, por në njëjtën kohë edhe me ata nxënësit të cilët kanë krijuar poezi, kanë krijuar libra, kanë krijuar vlera që njihen në shkallë vendi dhe publikohen shpeshherë. Në këtë event letrar morën pjesë për shëndetën qytetarët e pranishëm kryetaria e bashkisë zonja Eriselda Sefa si dhe prefekti i qarkut të Firit zoti Lefter Shehaj. Më vjen shumë mirë që kemi pjesëmarrje edhe nga autorë të ndryshëm që janë jashtë qytetit të Lushnjës dhe patjetër që këtë traditë që ne kemi nisur do ta vazhdojmë dhe në vijim, jo vetëm për të i dhënë vlerën librit, por edhe për të gjallëruar sa më shumë jetën kulturore të qytetit tonë. Nuk është e lehtë të kesh një panajime në qytet. Dhe ndoshta qyteti i Lushnjës është i vetmi që ka një panajirë të vetin. Jo panajime pjesëmarrje nga gjithë Shqipëria apo edhe më gjerë. Dhe për këtë më vjen të përgëzoj e të falenderoj. Panajimi i librit është një moment ku lexuesi takohet me krijuesin. Është më afër dhe merr emocion nga krijuesi. Dhe i shpreh konsideratën, një njohje për punën e tij, ndoshta merr edhe autografin, në shenjë të një vlerësimi të krijuesit për lexuesin. Pas shfaqjes së bukur me këngë nga solistët e qytetit Kasharia Xhaxhaj si dhe valleve të fëmijëve të përgatitura nga MSS Rovena, dashamirësit e librit kaluan pra shkrimtarëve, biseduan për rëndësinë e librit, bën fotografi e morën autografe nga autorët.